Shifni se çfarë çmendurie në Tiranë. Shifni. Guardate che schifo. Shif tani këta me motorra këtu. Nuk kuptoj pse e bëjnë këtë gjë. Një dimostrim, dimostrim force. Shif se çfarë bëjnë. Na shifni. Okej. Sa Kjo është një herë në sa herë Kjo është Shqipëria e mafjes. Che schifo. Guarda che merda, guarda. Guarda che pezzi di merda, che schifo che fa. Guardate un po' qui. Non lo so, nuk e di çfarë. Ah, Giro d'Italia, ma che schifo, schifo, schifo merda, schifo, schifo. E ç'do thot kjo? Shif, shif, shif. një hap hapur Kush e imagjinonte para Universitetit të Tiranës, do arrinim në këtë ditë kaq të çmendur. Në këtë gjë skifa. Për çfarë po bëhet kjo? Ndoshta Giro d'Italia 10 maggio për të demonstruar do vi Giro d'Italia. Të skifat. Njerëz çmenduri skif. Gjë urryshme. Pezzi di merda, guarda pezzi. Schifo, fai schifo, merda, fai schifo. Merda. In mezzo alla città, davanti all'università. Kjo është Tirana. Një schifo. Vaffanculo, va. Merda, mafia. Mafia di merda. Vaffanculo.